Përsa i përket programit vjetor IPA22, procesi programues është finalizuar gjatë muajit korrik 2022 dhe në tetor të 2022-shit pritet të miratohet paketa financiare në Komitetin IPA në Bruxelles, duke vijuar më tej me përcjelljen nga Komisioni Evropian të marrëveshjes financiare. Sigurisht do ndalem tani tek energjia, pasi vazhdon dhe dizinformohet populli shqiptar. Pa dashje, apo me dashje, kjo nuk është diçka që unë duhet gjykoj, unë duhet flas me fakte. Si shta dhe para folsja, javën e kaluar ka bërë një konferencë për shtyp, ku ka dhënë një sër faktesh jo të vërteta. Ka thënë që 40% e qytetarve nuk paguajnë dot energjinë elektrike. Unë duhet ju kujtoj që nga viti 2013, kur në Republikën e Shqipërisë, mblidhej vetëm 43% e faturave, sot mblidhen 99.6% e faturave. Ky është një fakt i pakundërshtueshëm që paguhet shërbimi i ofrimit të energjisë elektrike. As me dhunë dhe as me zorë. Paguhet pasi është një shërbim që ofrohet në mënyrë të vazhdueshme, pa ndërprerje dhe me cilësi. Dhe këto shifrat, të dalësh dhe të thuash që 40% e shqiptarve nuk kanë mundësi të paguajnë faturën e energjisë, duhet praktikisht të kesh një bazë, kesh disa fakte dhe mos dalësh dhe thuash atë që të kalon nga mendja. Por unë e di se në cilën pik mbështetet parafolsja dhe kujt i referohet. Kjo shifër i referohet një raporti të muajit gusht 2022, të sekretariatit të komunitetit të energjisë për konsumatorët në nevojë. Ky raport përcakton se një konsumator në nevojë konsiderohet një konsumator që ka vështirësi në ngrohjen e shtëpisë. Nuk flitet për pagesën e energjisë, janë dy gjëra totalisht të ndryshme, që unë besoj shumë që kur fliten, fliten ndryshe sepse kështu na intereson që të bëjmë paktym në publik. Nuk flitet për konsumator të cilët nuk kanë mundësi të paguajnë faturën, por flitet për konsumator të cilët nuk kanë kushtet e duhura të ngrojes së shtëpisë. Shtëpi jo eficiente me humbje energjetike që ka vonesa në pagesa të energjisë elektrike. Kështu thot raporti i Sekretariatit Europian për Energjinë. Duhet pasur parasysh, dhe kjo është një gjë që ne të gjithë e dim, dhe kemi nisur një fushat të tërë që para dy vitesh përsa i përket energjisë dhe eficiencës energjetike, të gjitha pallatet e ndërtuara në kohën e komunizmit kanë mungesë totale të izolimit dhe si rjedhoi kanë zero kushte të eficiencës energjetike. Për këtë arsye, edhe kushtet e ngrojes përmes kondicionerëve, pasi ne në Shqipëri nuk e kemi një rrjet të bazuar mbi ngrojen qendrore që do të ishte nga nafta apo nga gazi, këta konsumator apo këto familje kanë vështirësi për sa i përket ngrojes. Ky është raporti, dhe të marrësh këtë raport dhe ta transformosh dhe të thuash që 40% e shqiptarëve nuk kanë mundësi të paguajnë faturat e energjisë elektrike, është e pavërtet dhe është një fakt që kundërshtohet pikërisht nga mbledhja e të ardhurave që kryhet nga OSHE. Kurse për sa i përket ndihmës dhe mbështetjes që Republika e Shqipërisë i jep konsumatorëve nevojë, unë do t'i referohem sërish shifrave dhe raporteve. Ati raporti, Shqipëria jep suport financiar për familjet në nevojë për energjinë elektrike në vlerën 22.205.000 euro. Ndërkohë që vendi i dytë pas Shqipërisë është Bosnia-Hercegovina me 12.323.000 euro, Serbia jep mbështetje 9.762.000 euro. Ndërkohë që Kosova jep mbështetje 4.5 milion. Këto janë shifrat për Ballkanin Perëndimor, të cilat janë të publikuara në të njëjtin raport që zonja nuk i referohet. Pra, Republika e Shqipërisë sot dhe vitet që kanë kaluar i mbështet grupet në nevojë vetëm për energjinë elektrike me mbi 22 milion euro. Ndërkohë që vendet që pasojnë është Bosnia-Hercegovina me 12, Serbia vetëm me 9 milion
dhe ndërkohë Kosova me 4.5 milion. Nëse duam t'i referohemi shifrave, duhet t'i referohemi në mënyrë të saktë. Nëse duam të flasim për energjinë, duhet të flasim me shifra pasi është një sektor ku vetëm mbi shifrat bazohemi. Sa po dëgjova këtu që janë shpenzuar dhe janë harxhuar dhe nuk e di çfarë dhe disa epitete të tjera për energjinë mbi 400 milion dollar, nuk është e vërtetë. Sektori energjetik deri më tani, pra deri në fund të shtatorit 2022, ka konsumuar nga buxhetet energjetike rreth 300 milion, të cilat një pjesë e konsiderueshme e tyre është mbuluar nga vetë të ardhurat e sektorit dhe 140 milion janë marrë nga buxheti i shtetit. Shifra të cilat kur nuk kanë ekzistuar më parë, sidomos në kohën tuaj kur binte shi dhe përmbyte gjithë Shqipëria, kur arrinim prodhonim 11 tera për vit dhe sërish dilnit në për importe dhe blinit shumë më shumë dhe harxhonit shumë më shumë para, ndërkohë që sot megavatori është më shumë se 600 euro. Megjithatë, ne kemi sërish shifrat, ju dilni dhe mund të gënjeni dhe thoni çfarë të doni, por sërish duat përsëris. Sektori energjetik është një sektor i bazuar mbi numra, mbi fakte dhe mbi shifra. Çfarëdo që ju duhet thoni, ne nuk ju ndalojmë dot, por duhet keni parasysh dy fakte të rëndësishme. Në Republikën e Shqipërisë, pavarësisht krizës energjetike, nuk do të aplikohen dhe nuk janë aplikuar ndërprerje energjetike kufizime pra. Dhe e dyta, kemi më shumë se një vit që i mbrojmë qytetarët tanë duke mos prekur çmimin e energjisë elektrike dhe duke e ruajtur atë në 9.5. Për të gjithë abonentët familjar, për të gjithë bizneset e vogla dhe i kemi ofruar mbrojtje dhe të gjithë bizneseve mbi 7.000 të lidhura në tensionin e mesëm. Faleminderit. Zoti Majko ka kërkuar fjalën për procedurë.